Për këtë jam shumë krenar, se është edhe një përgjigje me vepra e gjitha tyre fjalve dhe e gjitha tyre maskarallogjeve që janë thënë, dhe cilat për hir të vërtetës nuk është se e ndryshojnë bindjen time apo se ulin energjin time apo se e bëjnë më të vështirë punën time, por kanë stresuar kaq shumë njerëz, kanë futur në ankth kaq shumë familje, kanë ngatruar kaq shumë fëmijë me njëri tjetrin, e kanë futur frikën tek komunitetet që nga kombinati, ku çfarë nuk shpikën, deri te 5 maji, e që nga Tirana, në Kavaj, në Vorë, në Durrës, në Laç, në Kurbin, Lezhë, e deri Mirëdit. Jo shpit nuk do të ndërtohen kur, jo do t'ja u marrin tokat që bëjnë vilat e tyre, jo do bëjnë pallate për vete edhe do i shesin, jo po ja u prishin juve që t'ja u japin oligarkëve, një mizerabilitet në emër të politikës edhe në emër të luftës të pakuptim të për pushtet, që për kaq shumë kohë e bëri këtë proces të vështirë për njerëzit. Edhe sot e kësaj dite, në këtë moment që flasim, në kombinat mund të gjeni njerëz që mendojnë se natën do shkojnë oligarkët e do t'ju marrin tokat, e pastaj do shkoj Lalieri të ndërtoj vila atje bashkë me Maybachun edhe me Lamborghinin. Ndërkohë që unë ju them edhe banorët të kombinatit që na dëgjojnë se tani më çështjet janë zgjidhur, dhe kemi pas shumë çështje për zgjidhur. Edhe këtu kemi pas shumë çështje për zgjidhur për të konsoliduar pronën, për të bërë marrëveshjet me gjithë ata që me të drejtë kërkonin pjesën e tyre, duke qenë këtu, qoftë pronar, qoftë me shtëpi legalizuar, qoftë edhe me shtëpi pa legalizuar fare, dhe për të sistemuar të gjithë aspektin e letrave në mënyrë që këto shtëpi falas që vinë bashkë me titullin e pronësisë në kadastër të mos kontestohen nesër nga askush, dhe të mos vinë nesër njëri e thotë shikos ta kanë dhënë ty shtëpinë ata, po unë jam pronari këtu, apo më takon mua të të marë balkonin e kështu me radhë.